8.327 testime u kryen në 24 orët e fundit në vendin ton, nga të cilat kanë rezultuar pozitiv me COVID-19 1.801 qytetar, ndërsa në qytetin e Durrësit u regjistruan 95 raste të reja, ndërsa për fat të keq në 24 orët e fundit në të gjithë vendin humbën jetën 4 persona dhe të gjithë vendin janë aktiv 12.283 pacient me COVID-19. Shifrat u ritën ndjeshëm me njëherë pas festave të fund vitit, ku duket se nuk është ruajtur distancimi social. Aktualisht, qarku Durrës ka një numër të konsiderueshëm të prekur me virus, 995. Ditët e fundit në vend ka qarkulluar dhe gripi stinor, çka e ka vështirësuar për qytetarët identifikimin e simptomave. E ndërsa shifrat rriten, ajo që vjet re është se qytetarët më pak mbajnë masa mbrojtëse, ndërkohë që rekomandohet dhe doza e tretë e vaksinës anti-COVID.